Më shumë se 300 shtetas nga Pakistani kanë humbur jetën në tragjedinë me emigrant që ndodhi pranë brigjeve të Greqisë javën e kaluar, kështu raporton media prestigjioze CNN, që shkruan se ky bilanc është konfirmuar nga kryetari i parlamentit pakistanez, por që ende duhet të konfirmohet edhe nga autoritetet helene. Në bordin e anijes së peshkimit mendohet të kenë qenë 750 emigrant, ndërsa vetëm 104 prej tyre janë shpëtuar nga rojet bregdetare greke. Përmbysja e mjetit lundrues ka ndodhur jo shumë larg brigjeve Helene në Pilos. Televizioni shtetëror britanik BBC ka marrë prova që vënë në dyshim rrëfimin e rojes bregdetare greke për mbytjen tragjike të anijes. Analiza e lëvizjes së anijeve të tjera në zonë sugjeron se peshkarexha e mbi populluar nuk lëvizi për të paktën shtator përpara se të përmbysej. Roja bregdetare thotë se anija ishte rrugës për në Itali dhe se nuk kishte nevojë për shpëtim. Organizata e Kombeve të Bashkuara njofton se deri në 500 persona janë shpallur të zhdukur në ato që po kthehet në tragjedinë më të rëndë me emigrant në detin mesdhe. OKB bën thirrje për një hetim mbi menaxhimin e katastrofës nga ana e Greqisë, mes pretendimeve se duhej vepruar më herët për të nisur një operacion të gjerë shpëtimi. Megjithatë, qeveria e Athinës mban qëndrimin se emigrantët në bordin e anijes refuzuan ofertat e rojeve bregdetare për ndihmë, duke thënë se nuk ishin në rrezik. Lidhur me tragjedinë, Pakistani ka shpallur një ditëzie kombëtare.